Is a vendin Arian Konomit? Ronaldo Sharka nis eksperiencën e re në Përputhen. Ronaldo Sharkën do e shohim në një format ndryshe nga ai I prezantuesit, në atë të opinionistit. Ish banori I Big Brother VIP Albania do jetë në rolin e opinionistit në formatin e dashurisë Përputhen. Këtë e ka bërë të ditur vet ai përmes një postimi në Insta Story. Ai ka treguar se do të jetë në këtë rol për disa ditë, duke I zënë vendin në këtë mënyrë opinionistit të njohur, Arian Konomit. Sot dhe në ditët në vazhdim, mund të më ndiqni në rolin e opinionistit në Përputhen. Nuk dihet se për sa kohë do jetë në këtë pozicion Ronaldo, e se çfarë po ndodh me Arianin. Kujtojmë se Ronaldo përfundoi shumë shpejt rrugëtimin brenda shtypisë së Big Brother VIP Albania, e pas daljes, I ndodhi ngjarja e rëndë, vdekja e tatit. Mirë po, pavarësisht kësaj sfide, ai po di se si të rimë këmbët e të ecë përpara. Thank you.